Në një drejtëkëndësh, pika e prerjes së diagonaleve i ka largesat nga brinjët 4 cm dhe 6 cm. Gjeni perimetrin e drejtëkëndshit. Vizatojmë drejtëkëndshin ABCD, ndërtojmë diagonalet e tij AC dhe BD, të cilat priten në pikën O. Nga pika O, ndërtojmë lartësinë mbi brinjën AB, si dhe lartësinë ndaj brinjës BC. Gjatësia e lartësisë OE përfaqëson largesën e pikës O nga brinja AB, dhe ajo nga dhënat e problemit është 4 cm. Ndërsa gjatësia e lartësisë OF përfaqëson largesën e pikës O nga brinja BC e drejtëkëndshit ton, dhe gjatësia e saj është 6 cm. Kujtojmë që ABCD-ja është drejtëkëndësh dhe si i tillë ai ka të gjitha këndet e drejtë, në veçanti këndi B do të jetë 90 gradë. Pra, kemi OE-n dhe CB-n si dy segmente që janë pingull mbi të njëjtën brinjë, mbi AB. Dhe si të tillë, këta janë paralel me njëri tjetrin. Gjithashtu, OF dhe AB janë dy segmente që janë pingull mbi brinjën BC. Kështu që OF-ja dhe AB-ja do të jenë segmente paralel me njëri tjetrin. Kështu do të kemi katërkëndshin EBFO, një katërkëndësh që brinjët përballë i ka dy nga dy paralele. Si i tillë, ai është paralelogram, bile më shumë se paralelogram, është drejtëkëndësh sepse përmban dhe këndet e drejta. Në këtë mënyrë ne zbulojmë që gjatësia e BF-s do jetë e njëjtë me atë të OE-s, pra 4 cm, dhe gjatësia e EB-s do jetë e njëjtë me atë të OF-s, do me thënë 6 cm. Vazhdojmë më tej arsyetimin duke shqyrtuar trekëndshin ABO. Ky është një trekëndësh dybrinjëshëm, pasi AO është e barabart me OB. AO-ja dhe OB-ja janë të barabarta, ose kongruent, për faktin se diagonalet e drejtëkëndshit janë të barabarta dhe përgjysmojnë njëra tjetrën. Kështu gjysmat e këtyre dy diagonaleve që përfaqësohen nga segmenti AO dhe OB do të jenë me gjatësi të barabartë. Duke qenë trekëndshi AOB një trekëndësh dybrinjëshëm, lartësia e ti do jetë përgjysmore dhe mesore. Na intereson fakti që kjo lartësi është mesore, që do të thotë që pika e ndan brinjën AB në dy pjesë të barabarta. Pra, segmenti AE do të ketë një gjatësi prej 6 cm. Shqyrtojmë më tej trekëndshin BOC. Me një arsyetim të ngjashëm me atë që përdorim për trekëndshin AOB, përcaktojmë që dhe trekëndshi BOC është një trekëndësh dybrinjësh. Pra, lartësia OF do të jetë dhe mesore, që do të thotë që pika F e ndan në dy pjesë të barabarta segmentin BC, pra FC-ja do të jetë 4 cm. Atëherë, kuptojmë që e gjithë brinja AB do të jetë 12 cm, ndërsa brinja BC do të jetë 8 cm. Pra njohim dy brinjët e drejtëkëndshit, është e qartë që njihen dhe gjatësitë e dy brinjëve përballë tyre, dhe në këtë mënyrë kemi mundësi të gjejmë perimetrin e këtij drejtëkëndshi, duke mbledhur gjatësitë e brinjëve të tij, nga ku përcaktojmë gjatësinë e perimetrit, që do të dalë 40 cm. Ushtrimi është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy, me autor Edmond Lulja dhe Neritan Baba Musta.